Vesh futbol, besoj e ka kuptu që ka këtë desh me thonë, kështu që... Qa këmë desh me thonë? Ashtë ndryshove fjallë... Po ju gazetorë që lexonin mes reshta... Po jo, ato veç budala se ka kuptu, ta shkepën me ndryshu fjallën... Sa keni drejtë, për qëfar pa dhije? Po Drenica ka parashiku pa di në qësë se nuk kërkëm fjallën. Se ka qëve? Pi Drenicës, dhe në Prishtin jenë 10 gjukata. Për shdo gjukat ka 2 lomë dhe ti qojnë. Nëse kanë drejtë. Ta është nga koshë s'pohojnë, nga koshë s'pohojnë, a jo në konë, a jo në konë, a jo në konë. Duhet me, Borqi edhe Lëshumja jënë dy zonat. Po shumë ka dalim, kështu këtë ka lëshullojnë. Në që se lëshojnë videon edhe e këshyrën e shemeni. Shumë ka unë këti Borqi me Borqi, dhe të te ka mujtë, më ka mujtë, kur gjithë s'ka ndonë. Në drejtën u një më konë në emision, dhe ku menu që e ko për një konotacion, kej tjetër, jo as ato që tha. Se ka posë disa zona që Prishtina ka disa poga bësh lejtarve. Edhe ku me nu që pëthu, mi u këthy burqin lejtarve të vetë për me orë të rezultatet. Apo kuptan, kështu e ku kuptu? Ti e mërë dikush tjetër, unë e mërë kështu, ti e mërë dikush tjetër, e kuptan. Që ka thonë, apo kuptan? E kuptojë për burqet e Prishtinës. Unë me thonë drejtën, unë që pash nga televizori, thash, ndova kështu. Këtu, ku me ndu që po e thotë që Prishtina dhët me fillu milo burqet të futbolistat që këta me u këthy të rezultatet. Po, kështë e kuptove ti unë, po. Unë e kënë kuptu ndryshe, a i ka thonë këtë diçka tjetër. Ashtë e nuk është, nuk mujna mi u kopë për fjoles. Më në përës ka që më kopë, kush ka drejt, gjykota... Ti vesh diçka ke gabua dite, se ke hu bosin se si vjetë shkujnë 4 ekipë. Që tu ke ke bu gabimin e vetëm, se përës e tjetër nësë nuk me ta... Unë e jesë mazasojna që këmë thonë. Nëse ku mu bosën, unë ju marri që i ndorë kredit. Jo, ne, atë panelin, atë panelin, atë panelin, po shonës. Sko, unë besoj alo që aja nuk qëndërë. Po që po dhutë ti po tutesh, unë e qatë moment që tutë nësë gjenë e visjash. Êshtë për kalëzaj. Asë kam nëve më arsë të kërkuj, se unë e me vedijet pëllot e ku më thonë. Po ju që le dzëni mes reshtav, që ka mes reshtav të qka, ju le dzëni, ju le dzëni, po unë po ju kalëzaj, sa keni drejt ju, e sa kam drejt une, merë një juristat, ju kalëzojnë. Në momentin, prap e thamë, nëse Faruk Statosi ka thonë, është el shume, ko të qka të bëj, atër unë e mojë përgjësine e kërkoj fole Drenicës. Nuk kam nevoj me kërku fole, kërkuj nësë me ju tu të kërkuj. Unë jëmë shumë i vetëshëm që akum full. Tash, që akum full, e qka të me thonë, ju e kini drejtën e ju, ata e kanë drejtën e vetë, unë e kam drejtën. Unë e thash, ko është këshirë futbol e ka kuptu ashtë. Shumë këshirë futbol, shumë këshirë futbol.